E nuk ka munguar as urimet nga politika për ditën e parë të shkollës për nxënësit, ku përmes një mesazhi në rrjetet sociale, kreu I shtetit ka uruar suksesin nxënësve dhe mësuesve, por po ashtu edhe prindërve për këtë vit shkollor. Suksesin vitin e ri shkollor për çdo nxënës, mësues dhe prind në Shqipëri dhe në veçanti për të gjithë ata nxënës të cilët hyn në klasë të parë. Puna dhe përkushtimi juaj I sotëm ndërtojnë Shqipërinë së nesërmes, thuhet në mesazhin e presidentit. Ndërsa kryeministri Edi Rama shkrua, sot kur dyert e shkollës janë çelur dhe një rrugëtim I ri dijes sapo ka nisur me himnin kombëtar, u dërgoi një urim të përzemërt për sa më shumë sukses e mbarësi të gjithë fëmijëve, nxënësve, mësuesve e prindërve të gjithë Shqipërisë. Edhe ministri I herë arsimit Ogerta Manastirliu ka zgjedhur rrjetet sociale për të uruar ditën e parë të shkollës, duke u shprehur se kjo ditë është një fillim I ri për të gjithë. Ish presidenti Meta dhe kreu I Partisë Demokratike Lulzim Basha po ashtu kanë uruar këtë ditë, duke vënë fokusin tek sakrificat që bëjnë prindrit për fëmijët e tyre.